Një banes në rrugën Vasil Vasilmici në Durës është përfshirë nga flaket në e kaluar. Burime nga policia e mrojtis nga zjarë dhe shpëtimit kanë bërë të ditur se zjarë i ka qenë aksidental. Pasi banorët kanë parë flaket dhe tymin e malë që po dilë nga dritarët e banesës, kanë njoftuar shërbimin zjarëfikës të cilët me njëherë kanë shkuar në vendjarë dhe kanë dërhyrë për stabilizuar situatën. Flaket janë vëndë në kontrol nga zjarëfikësit, nërsa fatminësisht Si pas kontaktit me ponojës të policisë e mrojtës nga zjarëri dhe shpëtimit të durës, mëso ose në gjarja ka ndodhë në lagjë në mështatë të qytetit, në një banesë dykaqe, dhe shkak i shpërthimit të flakve, ka qenë lënja pa kujdes e hegoj të robëve në pris. Ta shmë më frimi në sinës e të zetë të verës, shtohën dhe raset e zjarra, që në pjesën me të malë të tyre, vinë thish nga pakujdesia nga njëftimet më të fundit, mësot se nga pagujtësia në përdorimin e gazit, është raportuar në orët e para të mëngjesit e sotëm, se në fshatin gjegjën të Elbasanit, një qift bashkortës që janë gjendrë të pajet në banesën e tyre dy kache. Viktimat janë Vasil Lici, 65 vjeq, dhe bashkortëja ti Sabrije Lici, 61 vjeq. Burimit polisore kanë raportuar se qifti e gjithër i pa jetë nga një tyre. Nga jetimit para prake, dyshojë se shtetës i Vasilici, mund të ketë harruar bombullin e gazit të hapur, e cire ka shkaktuar rëngjën e zjarët në disa orëndi shpijake dhe si pasoj e tymit, dy të moshurit ka ndruar jet nga si fiksia.